Mirëmëngjes, shikues të emisionit Këshia Showbiz, edhe dalë në një emision tuaj dhe tuaj. Faleminderit publikut që sonte janë prezant, është Amori bashkë me Shoshnivjen nga Prizreni, Duart Tërkitje për viti. Ja marë mazlumë. Faleminderit edhe gjithë shikuesve që na shohin, faleminderit edhe emisionet tjera që shpeshherë na kritikojnë, por të kritikojnë të gjithë ata që nuk e shohin veten, sepse ne i bëjmë dije që i mojmë prodhimet tona vendore dhe jemi krenor me prodhimet tona vendore, Duart Tërkitje për prodhimet tona vendore. I falenderojmë edhe ata pra që mësuan realizimin e këtij emisioni ton, është kompania AMO, kompania që bën prodhimin e gjërave ushqimore, është industria e parë ushqimore në Kosovë, shumë cilësore e cila gjendet në Klin. Faleminderit shumë kompanisë AMO, që është kompani pra ushqimore që bën ëmbëlsira të mira dhe që është industria e parë ushqimore në Kosovë, me cilësi dhe cilëtet të lartë dhe gjendet në Klin. Duart Tërkitje sigurisht për sponsorin ton, që më vonë pas iftarit kemi provu sigurisht, është Baci Tower që mirë me ndërtimin e banesave në Ferizaj dhe që përndërton objektin më të mirë dhe më të sigur në Kosovë, Baci Tower nga Dakon Invest, për ndryshe gjdo javë këna me prezentu nga një plan, son të kemi planin B të banimit. Dakon Investment përndërton kompleksin më të larë në qendrë të Ferizajt, ndërtes moderne me kushtet të jashtëzakonshme për një jetesë të sigurt. Cilësi e garantuar nga provuja shumë vjeçare e zhvilluar në shtetet e Europiane. Edhe pse në qendër të qytetit çdo njësi banesore me një parking personal ka fasadë ventiluese e cila mundson temperaturë më të freskët gjatë verës dhe temperaturë më të nxehtë gjatë dimrit. Sistemi superior për thithjen e pluhurave. Të gjithë ju që doni me ble banesë në Dakon Invest, shkoni në Ferizaj e gjeni objektin më i lartë, më i thonë në Kosovë, gjendet në Ferizaj Baci Tower apo vizitoni në faqen tonë www.dakon.com, si dhe në numrat e telefonit poshtë ekran. Duart Tërkitje sigurisht për to. Si dhe shiu që ishte pak më herët për ndërton xhami, gjithë ju që mundi me ndihmu në këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit, ndihmoni shiu të që për ndërton xhami për ata që janë në Gjermani. Duart Tërkitje sigurisht. Sonte do të flasmi për muajin e bekuar të Ramazanit, për me diskutu lidhën mbi këtë temë, sonte kam tërtuar një mësafir shumë special. Se kem pas asnjëherë është huaj sigurisht, me neve sonte është huaj ajon më i miri. Mazdo me eftu me Duart Tërkitje. Hajde uç, ma shumë. Faleminderit. Tash, u gjeju maj mire. Ama me shuplaka ja, bismillah, selamu aleikum. Mashallah. Duart Tërkitje, se na me shuplaka kjo. Faleminderit shumë që jelë uç, ku dush? O, bismillah. A thash mirë për prodhime vendura ju, drejt kalza. Shumë mirë tha se unë e zaten nuk i përdori vetëm vendoret edhe në periftaret e mëdhaja nuk përdori unë vetëm vendore. Pse anime është ma shumë se vëllë me bo me prisht ose me bo iftar me prodhime vendure? A me ndonë që është ma se vëllë buqë? Bismillah të bëjmë bismillah mas pari. Ok, pa problem. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu aleyhi wasallam. Edhe prej anës fetare, edhe prej asaj kombëtare, vendoret edhe vendoret. Se për shembull mos me prish me turte që prodhohen në Klin, industria ushqimore shumë cilësore AMO, apo me ujë tunin. Po. Apo me Mashallah, ose pse mos me hangër djathtë të abit çarshia ton ku kemi. Po, sigurisht. Djathtë sharrit. Sigurisht. Po me hangër djathtë të magjarisë. A është harami mi përdor prodhimet e armikut që na ka sundu dhe nga ka vrau, nga ka maltretu, nga ka masakru gjatë tënë këti shikullit ka shuaj kështo? Po nëse vjen deri te kjo ma keqja ku kemi qenë na, ndalohet. O është harama? Punën matë mirë që mush mi e bo, me i vëmë embargo. Faleminderit shumë qejrë, dhe njerë dohet të kiti e porugë. Ka zëmë drejse ti me siguri e agjeran Ramazoni, sigurisht, e s'diskutuhet, apo mush fjallë kryqe për Ramazan? Unë e smirëm fare me fjallë kryqe. Se hoqë edhe me mu shkaj kryqat. Na mirëmi me lexim të Kur'anit, të hadithit, edhe mirëmi me ku mujmë me prediku fjallën e Allahut, se shumë është nevoj e madhe. Ka i dhe ka prizrenin dhe mëhon këta, mësë i kini fojë, se shpesher dhe mund ngus pak. Ju vë gjëllore për ju lëmë fajtur që i kini hej kullë kryqat, i kini bërë rrethat ashtë, rrethë rëtullim. Ska mëllë të kryqat kërkon? S'kemi të bëjmë në matru. Jo, a? Ato në ka Ministria e Infrastrukturës e shka ka atë punë. Dhe më një s'kini të bëjmë atë punë. Gjatë iftarit, a është haram, pëthojnë me pi me shishe ujë, se
Për thënë që gruaja ka shtit dreqin shishe, mos po qëllon ai dreqi atë, a bën me pi me shisha me gut? Ja, ja, edhe këto janë gjërat e cilat na nuk i pranojmë, po ku ta pish, me pi me bismillah, me dorë gjatë, me pi ullët edhe me pi tri herë. Po kështë nervoz u zahe para iftorit, jena 10 minuta para iftorit, inshallah si të bën iftor pak zbutësh. Që kjo ko para iftorit që jemi tash edhe 15 minuta i kemi iftorit, kjo kohë është me pas të ube, istikfar, fjal të mira, fjal të edukume, fjal që i donë Allahu Gjelle Gjelalu. Sante të kene përgatit një sërpriz shumë interesante, kime bo iftar me disa njerët shumë të veçanë, që mendoj që e meritojnë mas shumë të me pos iftar me ta me bo. Elhamdulillah, shëqyrë që po jep një iftar, një kush jep një iftar, e ka si kur që e ka gjiruë, si kur a i datë ditë. Dhe më thëtë, t'i agjeru shumë je. Që absolutisht. E, ma si t'i agjeru shumë je, si kur dy agjerime ke bon. Ta shohim që farë kja dhe me pas ati. Po, gjonët mina, sigurisht. Që tu së përsho, vetëm që të ujë tjera gjerës ja, ko, ko, se u frasht goti atje. Pse një me ka të shumë ujë do Shqipnijen, e do shumë Shqipnijen? Bëjmë ma betë pas taj. Pse? Zban para iftarët me bu ma betë për Shqipnijen? Ban, trungu i kombi tonë në Shqipria. Bravo. Edhe keni thonë që po umore që zban. Shqipria është kjo. Ne jemi degët. Kosova, pjesa Maqedonisë, Qamëria, degët. E Shqipria është, unë pratë se vërë, pëse ku pe din të që e du Shqipria? E di që më ka rastis më të pohën në previdea, po e di që rre shumë Shqipni. Sërë, këmë folë, më ke thonë jam Shqipni. E, po kove të fundit, tash ka mbi 15 vjetë që vazhdimisht po punojmë në Shqipri, edhe me ndërtim të gjamiave, edhe me ndërtim të shtëpive, edhe nevojtarët e kategorive të ndryshëm, jam i krah për vlezrit tonë normal. Tash për delë dhe në penzion, uqë? Po, inshallah. Mandej në javën që kaloj, është interesante, miftinia e firit, miftinia e firit bani një tribun në shtëpinë e kulturës të firit, kryetari i bashkisë i fesë krishtere në bashkëpunim me miftinin më mbon ftesën që të maj ligjeratën e Ramazanit në firë. Po, nëse kishe qenë i pajtimit jenë të nga pritë edhe ata njerës të veçanë pusht, e këshmi ndërprej emisionin për publikun që ura se thujnë kam boj iftar ma vunë ose që. Në bëhon jemi 5 minuta ose 9 minuta para iftare, da, që shtu pivjerë. Diko 7-4, 7-5 është tashtë. Po, 7-5 është tashtë. Ok, e nërë mi progjerimin edhe shtërim së ufrën bashkë. A pajtë ush? Po, a pajtë ush. Jemi të dhejnë bashkë me vëgjën, ashtu si që para lënum, pro jemi vëgjën një 5 minuta para iftarë, nëse s'ga boja. Kemi edhe 7 minuta. Dhe 7 minuta, qka do mi e thonë këtimve? Së, a po mendon që vërtejt janë njerës veçanë dhe javlin me post një iftar bashkë me këta njerës? Unë po thamë mas pari, bismillah, alhamdulillah, salatu, salam, ala Resulillah, sallallahu alaihi wasallam. Allahu gjellëshanuhu wa kompenzoft këtyne në akhiret ata që ka nuk e kanë këtu. Pravo, dhe të vijtë së për bëjnë dua. Me prasante, si kur që jemi, po në shohin ata që në shohin, që në shikojnë neve, a gjurimin e kam këtu në kraun e majt, në kraun e djaft. Si ke emnin? Lajt Goshi. Si? Lajt Goshi. Lajt Goshi. Lajt Goshi, masha Allah. Do të gjitë për këta njerë, sigurisht. Një lutë. Sënë të këta kanë me pojtor, bo. Këtë iftar specifik që ka organizua Sadria këtu në këtë sofër, edhe në sofër i mi ullë, e ljusim Allahun Gjallë Gjallahu, ja Allah, shëroj fëmijët tanë, trijët tanë, popullatën tanë. Amin. Edhe i qëjmë duhur të para iftarit me bon këtë lutje bashkë. Hajde. Bismillahirrahmanirrahim. Një lutje që e ka bon pejgamberi alayhi salatu wassalam. Allahumma irhamna fa innaka bina rahim. O Zot, na mëshiro se ti je i mëshirshëm. Amin. Wa afina wa afana. Dhe na shëro dhe na mjeko. Se ti je shëruës. Ja Allah, erhamna, na mshiro. Ja Allah, ihdina, na udhëzo. Ja Allah, na jep të mirat e dynjas dhe të mirat e ahiretit. Ja Allah, kësaj grupe të cilët e ke sprovuar ti në dynja, ja Allah, kompenzoja
me çka ti e din ditën e gjykimit kur të dalim para teje. Ja Allah, jemi para minutave të fundit të kësaj dite të agjerimit. Të lusim ty, të gjithë mëkatet tona na i fal. Gabimet tona na i fal. Turpët tona na i mbulo. Ligat tona na i largo. Lutim e ty, ja Allah, shëroj të popullatës tonë të gjithë ata që janë për shërim, por edhe të gjithë prej ummetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ja Allah, edhe të gjithë të burgosit që pa faje në përburgje, liroj edhe ata, ja Rabbel Alemin. Ja Allah, na mundëso që të ham prej hajeve që janë halal, prej pijeve që të pim që janë halal, edhe ne i pranon fund agjerimin që po e bëjmë vetëm për ty, ja Rabbel Alemin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad. Allah kabul na ibn ya rab. Amen. Amen. At pëlqej kjo dua. Shum. Unë kam treguar një dua, ajo vlen për të gjithë. Po, pa problem. Një ditë ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bashkë me gruan e vet. Gruaja vet Aisha radhiyallahu anha. Gruaja më e re e pejgamberit edhe e fundit e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Edhe një dit, a dit, po bën Aisha për i thot, o burri jem, ja Resulullah, bën dua për mua. Gruja për i thot burrit, ja Resulullah, bën dua për mua. Pejgamberi po bën dua për gruën. O Zot, falje Aishës të parat e të mramat. Këtë shka ka, falje Aishën, ja Allah. Aisha u qesh me dua në pejgamberit. Aqë shumë u qesh, sa që prej qeshjes i ranë brehen burit, i ranë brehen pejgamberit. Tha, oj Aishe, a shumë të pëlqej duaja ime për ty, lutja Allahut për ty. Tha, si mës të me pëlqej kër e di që lutja e jotjes kthehet prap. Se lutjet profetike nuk kthehen prap, pranohen. Oj Aishe, tha, unë e bojnë dua për ty dhe për këtë ymetin tem deri ditën e kiametit. Na ka ploft duaja profetike Muhamedit. Amen. Edhe neve sonte në këtë studio që jemi, inshallah e shfrytëzojnë këtë vend ku jemi ulë sonte vetëm burrat mirë. Amen. Amen. Faleminderit shumë Hoxha. Allah ju nderoj. Këtë kohë në mosin, faleminderit që ke pranuar. Bereqetin ja ushtoft, falënderin ja ushtoft. Faleminderit shumë. Edhe çdo të mirë. Edhe ju motra, inshallah Zoti ju bën të forta, ju bën me sabër. Për juve, për farefisin e juj, për rrethin e juj, edhe juve vllazën gjithashtu. E urim ti çka po më thuash mua, që ti nuk jeton pa mua më sa. Nuk po të shoh me sy të ballët, po të shoh me sy të zemrës. Allah më mëson të shoh gjenet ty. Urimin e kemi nga Prizreni. Urimi ka qenë pa mës, ka shiku deri vitin. Kam pa deri ka 2005-2006, pastaj ka filluar të bije shikimi. Tash nuk më shë, ama më nje. Po, njofse jam gjemati yti që mbi 30 vite. Mashallah, mashallah. Allah i në ndërof të gjithë, inshallah. Edhe Allah i rrujtë i dashtë. Këto keni lutje për e duat. Urimi në kemi krahu në djastë. Për shdo gjonë. Me pas dhe një pengesu në hytë për pjatje. Urim, qëshke kërë kime njerë për poshtë ma. Qështu sa të? Sante është, vërtet është iftori veçanë se është me njerëz veçantë. Janë edhe njerëz dashur, edhe njerëz të mirë, edhe janë më të mirë. Për momentin. Sante, i është iftori më i mirë dhe më i rëndësishëm në jetën time. Sinqerisht po tham, ju me lojka me mashtrime. Po, jo, çashtu. Po, jo, ti zbash mashtrime. Po, s'le marr. A që rrë shumë je. A banë me bo mashtrime, jo. Po, Sadria, banë. Për ndry që e falendrejmë shumë edhe gjelturën që ne i ka sill, dhe më thonë ushqimin që ne i ka pru ka shpreskët gjelturën e otin, sigurisht edhe Fazile Begën, dretërishën e ndiferit e cila është ne i ka mundësu me orë ta njerës ka shtë mirë dhe ka shtë doshër sonë të me bojftuar bashkë me neve. Alhamdulillah, ne kemi pas rastin shumë Fazile interesant. Fazile Bumë, falë, po. Para 3-4 vite, 5 viteve kemi pas një drek me të verberit. A ke qenë me neve? Po, kam qenë në Amazon në hyret Prishtinë, në Vështinë. Shë patemi në i restorant? Amazona. Amazona, para 7-8 vite. Kemi qenë interesant afër 480 vite. Kalzani ju publiku kërë bëhë të iftarë, se e në të pritna.
Po jo e zonin, por ne na thirrin këtu në Okej, okay, ani dhe ban. Na thirrin e zonin në studio. A po thirrë Bubekri e Amari. Ha? Cili dali jo? Thirrë Bubekri. Hajde çu. Hajde, hajde këtu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Bismillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala s-salah. Hayya 'ala s-salah. رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث اللهم المقام المحمودا الذي بعثت إنك لا تخلف الميعاد تاج بسم الله مدور دياس مهانر مدور دياس بسم الله مدور دياس نبي ما بسم الله آيات ذات الله درجة دياس بيانيسي جا شو نبي كموي مو بيبرسي هو سونيام ونيام إزاد شبيسة مهانر ونيبوري Ska kuptem për juve, veç i bof mirë. Bismillah. E Zoti ja bof kabull. Amin. Sigurisht faleminderit edhe gjithë atyre njerëzve që na e kanë mësu. Tashë më herët faleminderit Fazile Bungo që është drejtoresha e ndifirit nga Ferizoj. Faleminderit Hoxhës, publikut, Amar Mazlumi që e këndoj. Sigurisht ka zonën mirë të mrekullueshme edhe juve që jeni sonte këtu. Faleminderit. Atë një bëjë. Urim, që ka duhet në këtu janë? Sa, po që? Urimin e lehortin i kim. Ka kur jemi me urimin bashk, unë e ha mishin e kjo i hatë e qire. A do të asidu një një karik? Po, a pja bini një karik i lutët. Ose hajde shtu të unë, hajde shtu të kjo e jemi. Që ta afroj shtu të e jemi? Sigurisht kohë i ftohtë edhe për ata mropa që janë se jenë të agjeru edhe amoni bashkë me shusni edhe stofi janë e, besaj i shodha edhe ata mund me bo i ftohtë kamerat agjerujnë vetë kuqë ta pjavë kumëna po ata kur për shtrojnë a lasë për shtrojnë atë në ata hoqë që shtu nga përdur se kanë obligime edhe më nga gjeru ka pak jetëm më shafir ma vënë i kena do dhërota për këta njerës dhe qant kompanija Moretit pak mi ambëlsu mi ka sjellë do të urte e i shodha për ambëlsujnë pak Mare, mare
bukur. Çum kuzum. Allah sabır. Këllë turë të t'ja frullë. Turta të bujarë mërinës. Turta të bujarë mërinës. Turta të kësh bënë selam. Madim dhe shumë. Mi ka pruen ka special për këta sonët edhe për kam edhe dhërot ta shumë. Ta shtja qili pak edhe të kush dhe më zu. Ha unë atje, që pëstani. Rëni shti se juve tash të ikme, keni me hongur dhe turte. Keni me vëmë abet pak me ullëgjën, se tash jeni edhe pak matë furt, keni morë sigurisht energji dhe me siguri ullëgja ka të zënë edhe pse ko dë gjonat mira, mi ka të zu. Pse për nga mërë kanë qenë gjithë bari, është interesant të shok. Më ndoko që mira? Më shalë, më shalë, më shalë. Ti sigurisht të një fëtora shpesh ujtë, ti jem su me... Një fëtorë në shpia haj, edhe asë një tjetër. Jo, a? Jo. Një e ki pa tjetër, se familje obligim e ki. Ditën e parë, këpër. Ditën e parë. Tjera ti e kështu në për... Falimdje shumë që në ke zgjedhë neve sonte me angur bashkë. Se e di që i iftu më 50 vena tjera. Vëllar në ke thirë edhe të kemi përgjith, për në ishe... E di mëre? Në sëri zëmë, masin se zëmë, shtu një zëmë, dilën një zëmë. Kretë jemi të rezervurë. Që ti marrë dhe palurma. Qaj hush? Ja, ku zhjumje. Ja, ku zhjumje. Kene që tu kush do një paduma, ja. Urima të kënjë të? Po, alhamdhe. Mabja. Falmesh. Kërim? Po në. Ka për që ta? Sa së për mirë. A dhe ato janë të uri... Të bujarët, po bujarët. Mashallah, mashallah. Bujarët, që si për hodhë me njënë se pyjla, këmë i vadojë. Shumë të mira, këtë. Shumë të mira, shumë, shumë, shumë. Bujarën e kemi mikë të vjetër. Mashallah. Mm-hmm.
Pi 5 minut hon në staf i bëg edhe pjesën e dytën apo xhirim. Po, sa për plaç. Allahumma amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah han bukën e juaj burrat e ndershëm të devotshëm. Amin. Musliman dhe muslimane të mirë. Amin. Kur takoshin dhe u sigurofshin me lekt e ngjyta Allahu xhalla xhelalu. Amin. Allahu xhalla xhelaluhu wa banft kismet apo përhise me hangër prej hajeve të xhenetit. Amin. Me pi prej ujit Keutherit. Me u shërbyje prej dorës Muhammedit sallallahu alaihi wasallam tek burimi i tij. Ja Allah, këtë shpenzim që e bam, kompenzoj me bereqet halalit. Amin. Lillahi al-Fatiha. Amin. Zot ju dhash bereqet për këtë. Faleminderit që këtë Zoti ne ju prezantoi tani, ja. Po ne jemi prej shoqatës persona me afshi të kufizuara Hendifer Ferizaj. Po, a është numri i madh i këtyre në Ferizaj Maratin? Është rreth 2000 personave. 2000 persona, mashallah. Grup moshave të ndryshme, dyshive, komuniteteve të ndryshme. A keni për kujdesje të bollshme? Për tonë për kujdesje institucionale, jo dhe aq sa duhet. E kështu për veshmbathje ushqimore, prej shoqatave të ndryshme, humanitare? Po, po, jo aq sa duhet. Shumë pak. Allah ju njëmoft. Lartën e vete ma erët për atakojti. Lartën e pyta atakojti lartë. Po, shum. Edhe mu ma kajti. Masha Allah, masha Allah. A ki babin edhe mamin? Po, mi e mami e babin shumë mirë. Masha Allah, masha Allah. Sa vjetë lartë? Unë e kam nga mëne. Nga mëtë vjetë. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah. Urimi, që këmë nga thonë sonde, diçka gujë speciale? Urimin, mas e kemi këtu prej vlezrëve tonë, edhe ka qenë edhe numre për e 2 mujë, sa? 2-3 javë. 2-3 javë, po, numre. Po, qemë këse. Urimi i din kreta gjeret, sepse urimin e kemi një mik të vjetër, është i martuar, ka 2 fëmijë urimi, një djalë një vajzë. Mashallah, po. Vlezrisht urimit e kemi bën para 8 viteve shtëpin e re prej themelit edhe aty banon me kret komandantë të familjes vet, edhe ka shtëpin në plët komoditet në Prizren me një lagje lagje e Ramazanit, lagje e namazit ku bëhet namazi alhamdulillah. E urimit e tham lëzona Elhamdulillahin ve bismillah. Hadi elhamdulillahin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustakim. Siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ne punojm me treta kategoritë edhe na. Se në gjami një kemi të gjithë. Sigurisht. Kurse kemi pasë në gjami një qunë, kur kam hi unë e imam, a i në të lagje ka lindë. Unë për 34 viteve, kam hi imam në jeni mahal të Prizrenit. Lagje e re, po i thotë turqisht atje, jeni mahal. Unë aty kam hi, edhe një muj, po dalë. Më dalë një aty. Se në penzion. Penzion, po. Ty të kam bëf, tes po duke. Po, niftarë. A ki marë? Po, sigurisht që po. A ki me bojnë qizime? Po, e bojnë me bojnë. Mirë. A pja shpërndonë se sonde... Po, ta shja shpërdajmë. Edhe është interesant kjo Albani. Po? Ka qenë një kosirë sikur kjo vlau i vogël. A jetoj 33-34 vjetë. Kur ka ndrua jetë, mu më ka dhimët shumë, se mu më ka dashtë shumë. Mu më ka dashtë shumë. O, zëtë të ike. A më ka avokatë. O, zëtë shtije që të fëshë në gjenet, ja, rapi. Shtu vë këdua. E jemi mërzit shumë. Albane ka pasë. Albane, po. Po, që ka është specifike, që në ahiret, në ditën e gjenetit, në ahiret, mos i dalim për dunjës.
do të shpërblehemi me kretë gjerat që ne kanë munguën e dhe këtë ndënja. Se shumë gjera, dikush si ka, dikush i ka këtë ndënja. E qka është shumë më rëndësi, shumë të madhe, ju motrat e mija, edhe këta vlazrit që për ndëgjojnë, edhe të gjithë kush për ndëgjojnë për mes këti syrit, këshia shoha, për mes këti syrit, apo dritares këshia shoha, apo kësaj kamere, namazit mos ju shkoqni, namazit falë në 5 vaktin, se pa namaz nuk bëhen. Në tash mas i ta kryim këtë mision të shkurtër, do të falim namazin këtu në studio, inshallah, me gjemat bashkë dhe këta shokët krejt, edhe Sadria ka më falë, edhe i qizem, le ta dije të gjithë se këtu është islami. 98% janë musliman, Kosova, dhe ju motra namazit mësynja, se pa namaz s'ka gjennit. Namazin është ty ladinit islam. Ma ndër i vinë tjera të mërën, në shahadetin e kemi. Ashhadu an la ilaha illallah ve ashhadu an Muhammeden, abduhu rasulu, shahadetin e kemi. Deklarim se s'ka zot tjetër veç ni Allah Jalla Jalla. Dhe se Muhammedi alayhi salatu ve salam është i dërguar i ti. Ma ndër i me falë 5 vaktin, mandej me e dhanë zekatin, pasën i këtë japën zekatin, mandej agjerimi mujë të shenjë të Ramazanit, mandej haqëllëku. Në haqëllëku si ka unë jo. Haqëllëku në me dishtë amë të apë pëjtje dhe halo jo. Pse kanë shtetu ka shumë hoqë në me haqëllëku? Ata në pëjtish më ifti, në në të këta marish. Dhe ba dra t'i veni iftar të vogël mund t'i gjone me mi marë. Qka po mendon, qka po mendon? A është gjuna me ishtrejtu qmimit për... Ato janë gjera të miftia, me miftin ki punat natë. Me na imë tërnavën, e kam shumë... Pina imë në kishon, dhe është bës të kalzutin. Po dhe thash bës të kalzutin, pëse ka lip qmimit ka shumë. A e të kalzën në imë. Kur ajo është obligim? Na kalzëm qka kemi të thyrë në hoxëllara. Andaj haqëllek i vjen. Alkoholi është haram, dohan më pi zban, haram, drogë më pi zban, haram, kurse ju femnave që ta dini edhe e kini me borç me qenë të mbuluara, me shamia. Pse urdhni Allahot është, së nështë urdhni ja? Urdhni Allahot është me kënë me shamia. Ne në Ramazan të gjithë besimtarë të fisë islame, të rosim shumë familjar për iftarë. Edhe bojmë shumë shpenzime të ndaje. A do të ishte më mirë apo më halal ato tolla, ato shpenzime që i bojmë për një iftar, për familjar të cilat ndoshta e kanë gjendën e mirë ekonomike, ti mbledhim e ti dërgojmë dikon për bamirësi, apo ti shpenzojmë për një iftar? Jo, kemi për të dyjet, edhe iftarin e mirë, edhe mjë ndihmu këtin e kemi. Po cila ka më shumë në rëndë? Vetëm unë e pjo thamë, përja për këtë mesaj sante, kemi sadakatul fitrin tash, të cilin e të bonë bashkësia islame e Kosovës, sadakatul fitrin. 2 milion popullat, ose 2 milion e gjys me migracionin që kemi jashtë, 2 milion e gjys popullat, edhe ta ishtim në logari Kosovar, 2 milion e gjys në logari Kosovën, nëse është ka 2 euro për 3 euro, po s'ka nërë 5 euro tash, se 2-3 euro s'është vitër të mëshë me bo shumë pa ka ma. 5 euro, 2 milion e gjysë. Ka 5 euro, sa bëjnë? 12 milion e gjysë. 12 milion e gjysë, me ja da vitrin, vitrin, me ja nda kësa shtresë. Këtë vitin cila është ma Allah? Ja, ja, ka bol, s'kemi nevoj për iftarit me jik. Vitrin e kemi me një rrë. Për nëse s'ka për të dyja, cila është ma... E dyta e kemi zekjatin, pasë një këtë me dhonë, prej zeqatit, kreta se ndët mbulohen, se Allahu ja e bereqetit. Ty dy mu të dhanë në me. Ty motët, meri dituat, ty dituat. Ty urim një anë, se unë e tonë dhe një anë marë. Po, halal po. Që urimi të një anë që se du një anë? A njeve urim? Pandeshëm, po, pandeshëm. E që, tani, ty një anë në mu ma ki borë. Po, inshallah. Falim dhe që ishë të uaj, që këshme ndërpej, këshme shku me Black Power Marketing, dhe shme këty pjesën e dytë bashkën e teme madhe. Ta është bon marketing, shka duesh, gjatë marketing, jitë në afalim, namazin e akamit, po bashkë me ty,
edhe gjiron kamera, Sadria tu fal, mas imamit, le të rije gjithë bota. Jem falë në mejfonin. Sadria po falë. Ja, jem falë në mejfonin. Ja, ka provokua, po adisha s'dish mu falë. Me mu sonde farzin, si më s'ki abdes, shko jaron një mërë, se këta këtë janë më abdes publiku. Në shtalë kam rëvonë, atë dhijet. Atër pra, qesish kamerën ati, Sadria sonde falë, namazin, me holë mazin. Hajde, po marketing dhe me pasë. Bismillah. Allahu Akbar. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta 'alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر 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 سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarak ya dhal jalali wal ikram. Allah i kabul jamur. Amin. Jemi të një të duke të parë të marketingut. I falenderojmë shumë ata që ishin në iftar bashkë me neve, njerëzit më të mirë dhe më dashur, si dhe hoxhën tënë të nderuar Mazlum Mazlumi që sonte e kalon iftarin dikon tjetër dhe ka ardhur me bëj iftar me neve. Zoti të rujtë, faleminderit shumë. Amin. Dash bereqet edhe ti. Edhe u falem studio dhe gjitha. Alhamdulillah. Ke puna për ligjërat tua shpesh herë të fol edhe për Big Brother. Më ka ardhur një pyetje, më kanë thonë a ju lejohet agjërimi atyre që janë mëna në shpinë Big Brother? A e kanë halal dhe haram? Agjërim edhe sin i ban, edhe vesh i ban, edhe dora ban. Nuk ka agjërimi vetëm me nejt, pa hangër dhe pa pijë. Edhe me shku me nejt në qatë ambient ti, edhe unë jam agjërushëm. Veli baba. Ato janë cirkë më bon. Agjërushëm me të ambient, synja po agjeron ati, veshja agjeron prej fjalëve më të ndyta. Normalisht jo. Agjerim, kretë gjitha gjymtyre trupit duhet të kenë agjerim. Jo vetëm goja, barku. Mirë po, për që se nuk i len veprat e liga që bëhen, qoftë vepra fizikalet liga, qoftë morale, edukative, që e në të liga, veprat liga, agjerimi i ti shkon huq. Allahu nuk është i nevojshëm për urin e ti apo untësin e ti. Për veprat? Allahu Gjellë Gjellali u shikon veprën dhe sa robi i qonë në veprët Allahut në vend sincerisht dhe si pas parimit islamik. Qa me ndonë një me huqë për këta se ki dhe ligjerat ati për Big Brother? Kur bjerë moralin në këtë nivel tullt, lejajnë prindet milan e vlatë të tynë në atë vend, qofshin moshkuj, qofshin femra. Ajo në kategori e ullët e edukatës në shëqëri. Po, për Big Brother në Kosovë dhe Shqipëri, për të dhe ta? Po qoftë edhe në Amerikë, qëka. Ose në Gjermani. Ja. A guzëm të lexuar një mesaj, shumë interesant më ka orë. Hush, po thëtë jam martu me një vajzë, ku jam martu më ka dollë djallë. A o është harap? Ja, ato janë shaka që... Je sinqeresht? Ja, ja. Ha? Ja, ato ka mujtë me ka në dy gjinive. Ose ka dy gjinive. Ka veç kësi rastes. Ka dy gjinive që janë. Mashkull dhe femër njëjtën kohë është, për ato tani mjekësia tash i ndon dhe në të dhitë marë mirë. Marë mirë, a? A dolmi pak të Allahu të haromi, kam të pyetje pak ma. Që aty është, po më duket bëni herit të Big Brotheri, po që për në interesan të ata njeve. Po ti ligjerata që shtu i ki, ti i kimi ligjerata me Big Brother. Unë predikoj atje që tufa e jeme ku para cilës legjiroj, edhe atë qatë që mund të me dëgjoj një jashtë vendit, se me internet e në Facebook, të ashtë dynja e dëgjoj. Unë zakonisht për pyetje për ligjerat të aftua, ata nuk gëzojnë. Që një pyetje për flamurin, pra? Qka përfaqëson flamurin i Shqipërisë apo i Kosovës për ty? Kombin. Identitetin tonë të kombëtar. Asë gjënë tjetër. Flamurin. Sepse na e dim që flamurin përcakton, flamurin, i një shteti përcakton kufit atë shteti historinë apo gjeografinë. Shtetet. Kur themi këtu historia jo është e lëmë me gjak. Shtetet ndrojnë kanëherë, çe duhet të pas nuk e kije më aty shtet. Çe tërkund që dal flamurin e marrësh edhe çe tërkund. Pa mendon që flamuri është vlerë e lartë këmtore për një shtet, duke marrë parasysh që në historinë kemi shumë dhënshme. Shikoj, flamurat kanë qenë gjithë, nuk ka flamur i risie jona. Na akoma nuk dim çka është flamuri kosovarët. Pse? Jo, na po flasim për Shqipërinë, për këmtorin. Pse po folim për Shqipërinë? Folim për tonin. Pse për Shqipërisë? Po i Shqipërisë është kombëtar. Po jo një është tani e botë, o habibi. Ti kështu kush po të një botë aty. Unë të kupo me një ligjerat me... Se flamurin, qësh do vizatu, bone qësh do është, nuk qënë do një peshë të veçanë. Po, a ka mësim të apo pyti, në vëgjë. Unë të kupo me një ligjerat të thonë të që flamurin mund me qenë kjo është një leckë, nuk është najtë diçka e madhe. Po se qënë atë vlerën ti që po mendesh, qka mu me boti me flamur? A hjetë në front me flamur. Mu përgjigje dhe ti tash. Po povis në ajdim. Që për përgjigje, ave s'pomle më të përgjigje. Për flamur njerës e më vrau. Për shambull, bo pa jam i ndjeri, është rej për flamur. Pse e ka posë flamurin dikon? Ajo e dhuna e shkive. Shkijet për shkretas në mytin? Shkijet jenë... Dhe më thonë, flamur i vlenë. Sepse mës me pas vlenë, sërbë nuk kishin rej për flamur. A me ndonë edhe ti kështu njëjtë? Pse? Unë mendoj si hoxh, nuk mendoj si sadri. Okej, okay, çka mendon ti?
Si unë mëndaj ki popull musliman këtë Balkan këtu, për jau qërën sytë, për jau zasytë të tjerëve që jemi fjalës La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Kjo është esenca. Në flamurin të nash qitë e Shqiponje, nash këta gjasht të jytë, nash bonin një luan të madhë, aja është tip, apo e pëlqesh që shtu po, të bonë fëtëmirë. Nuk ka zbrit për i Zotit, ajo e pëthu është dina, kemi hanë e doni këta. Para 120 vjetëve, qëfar flamuri kanë pas shqiptarët? Nësë jemi që 120 vjetë shqiptarë. Ama nuk ka vlerë neve në të dytë ta diskutojmë tash këtu për flamurin se në të dytë su një dalim që është asë një në sanë. Po, atë dhe jo qëfar dhe thëtë për ty se ke thonë që është dashuria ma e modhe? O, jo që tërë mesele është. Aja është që tërë mesele. Atë dhe jo për hujsh mazlo mazlomi. Ngo, të është merend, pra. Atë dhe ti bëj merend gjerët. Bismillah. Mas pari, Sadri, kë ishi shumë. Në bëjam një në cvegeti. I miri. Sadri, të ditë që veç Sadri Shovi. Unë pëtë adi se ti ishe ta maqarë, dhe ma usë kishe ndryshu e që mbi emrin, se kishe lonë ndryshe. Që i ki emrin, e kishe dhe mbi emrin, mazlo, mazlo. Qëtë fije adhurim që e bëjmë, ne jemi adhurus të Allahut. Sigurisht. Të gjithë. Absolutisht. Krishter, e jehud, e muslimin. Absolutisht. Besojmë në një zotë. Besojmë në një zotë. E adhurim Allahun. Qëtë fije adhurim që e bëjmë, për mes namazit, zeqatit, agjerimit, haxhillëkit, dashurisë farefisnore, dashurisë njerëzore, sadakas, e këtyne gjërave, që atë fija adhurim që po e bëjmë, ta bëjmë sincerisht për Allahun. O bo një. Po. E dyta, të respektojmë babën e onë. A të pëlqen? Shumë. E treta, të ndërojmë grua burë e burë grua. Në mënyrë reciproke. Nderim. Absolutisht. A bo tre? Po. Mos më ndërua me tonë që bënë, është mos më ndërua? Të është bënda, më prish, më gatru. A di shta të bënë divorcë shqiptarët? Këtë vit, 2800 divorcime janë regjistrua. Është për më dëshpru, sigurisht. Katastrofale është. E treta. E katërta, fëmijët me i edukua. Kjo, ta adhurojmë, sincerisht, një. E dyta, të respektojmë babën e onë. E treta, të ndërëjmë grua burë grua. Sigurisht. E katërta, të edukojmë fëmi. Mandej, vinë rezultatet e qefit në dynjas. E para, të mbrojmë fejnë. Pse? Se feja o ligji Allahut në ftyrë tokës, ndërshekuj, fillim e mbarim. Për mes fejës, e kemi obligim, farz të mbrojmë vatanin. E të ashtë i radhisim, pra dhe këto. Të mbrojmë fejnë, një, të mbrojmë vatanin 2, të mbrojmë moralin 3 dhe të mbrojmë pasurin që ne ka falë Zoti 4. Për këto 4 ta kush vdes e ka dhuru Allahun dhe është shahid. Për këto 4 për flamur me vdek a je shahid? Jo. A nëse kjo vdek shahid për të mbrojtur vatanin, dinin, moralin, pasurin, je shahid. Qëta është a je me mund? Po, më dy, normalisht. Kjo një. Po, shpeshherë më kanë shkru në Facebookin tim që pyte Hoxhën se a i zinjët agjerimi ati një riu që është i dhëru me babë me nonë dhe bëmë bashkë iftar me ta, por nuk flet me ta. Jo që s'ka zgjidhje kjo, ka zgjidhje. Ama kur po thua nuk flet me babë me nonë, ka kësi raste Hoxhë? Zot, po fa. Po si s'ka, në jemi në qendër të këtyne vëmendjeve. Nuk i kum shpik, do më thonë jo, pyte po ka. Jo, në qendër të vëmendjeve të gjithë jemi. Që të kuptoni të gjithë kush për në ndigjoni për mes kësa i kamere, o Sadri, o vlajem. Kush është arrogant ndaj babës dhe nënës, kush është arrogant ndaj prindit, nuk hy në gjenet. Pik. Edhe pik. Ka thonë, desh falun, desh bën ka thonë i dashuri janë Muhammedi alaihi salatu wassalam, el aq la yadkhulul janna. Hadith profetik i vërtet. Arroganti ndaj prindve nuk hyn në xhenet. Kurani shikoj sa bukur na mëson, wala taqul lahum uf. Mos gaboni as fjalin që përbohat ndyshkronja, uf as uf mos gaboni më u thon. Se jo tjetër sant. Po, sigurisht. Para se me boni pyetje tek halloni dhe harami, përsëri më kthy, pse hoj nuk më na pranoi neve vendet islame me që jemi popull
apo jemi vëllezër në Bezviti? Shtetësin ton? Po. Pse s'po na pranojnë ata masi kemi vëllezër? Siria lipe me të pranua. Siria. Shtetet arabe. Jo, jo, ma, kanë duhet më marr. Kanë dhe? Jordanit ka pranua. Jordani. Egjipti, Sudani, Saudia, Imaratet ato të Xhirit, Katari, Bahreini, Kuwaiti, Kret ne kanë pranuar. Kush s'ka pranuar Siria? Siria kush s'ka më të pranuar si ta kaq çet çeveri që ka sot saten Alevit, ata kundër sunive. Kush do më të pranuar ti dërkush ty? Domthonë tjera da. Maroko, Algjeria, nëna, ato janë politika të vjetra që unë i di, po ato s'bën unë më i fol që tu. Pse? Po zbon se dukon është e shije stime. Po shkurtimisht me shpjegu pse s'po na pranoj. Po kanë miqësi të vjetër më sër, po të oha bibi. Po. Shka kujtove ti, a dish kur vike Gaddafi ku flinke në Beligrad? Sava centrë, në a dish në Beligrad ti? Jo, si s'kam qenë asë njerë. Vinke me deve, me 100 truproje femra, edhe flinke në qadër, kishe modest. I hargjeke për një natë 10 milion, ti modestit, ma dhe kalzeke. Në kopshtin e Sava centrës. Ato janë miqësi të vjetra, nuk prishet miqësia vjetër për një 2 milion kosovar. Që se dojnë edhe vatonin e vetë që oni ikin. Sigurisht sonë të kena full shumë për seriositet, a të kalujnë pak edhe në pak në humorit. A është haram tha me mojt kjerë në rezervë, gjithë. Mos mi qitë benzin. Po edhe, bon me po pytje u gjithë. A është haram a ju? Jo, jo, së është haram, se kur s'ki e mi qitë e ma është në rezervë. Bravo. E qeni pytje pak ba e mirë. Ju me... Më ka vetë një kamareri cili shërben, dhe me thonë punon aty, por agjeron. Më ka pyet, ka thonë vetë Hoxhën, a më zinjit agjerimi mu, sepse aty ka njerë shefi në ashtë me shërbjë edhe verë njerëzve. Nësa është me imponim, agjerimi në ka ta mamë. Nësa është me... E ka punë shkriti. Po, kurse une apeloj tek populli Kosovar, largoni alkoholit. Pse, e kini poezi shumë të mira, a ka mundësi sonte me thonë? Shumë më ka pëlqyer poezia që i ka thonë për alkohol. Sinqerisht po. Atë vjersh e kam mësuar në 1964. Ka kohë si sonte më thon. Po. Si ta mësosh ti përmendsh më një herë ti japi 50 euro. Hajde fraj ku. U qoshim para mësuesit atëherë. Pianeci afër bregu të një lumi ku kalon të ujë shumë pin të këndon të një njeri pianeci në gosti. Raki hapi krat dhe ra për mbi, ra në lumë, deri në fyt, dhe në qef të rakis umbyt. Alkoholi, hanë danë, haram ka qenë. Po në 64, me qenë se abetarja jonë e parë, atëherë në të zëmanë, mësusat i kemi pas punëtor të arsimit, akoma me namaz. Apo më kuptesh? Këto, ju vjen pak keq punëtorve të arsimit në këtë drejtim, që për thamë, po s'ka mune që ka thamë. Edhe mësuset, edhe pse kanë qenë pak, kanë qenë të mbuluara. Mandaj viteve 68-a, 69-a, 70-a, ndryshoj havaja. A din që ka bon? A betaren e alkoholit, që kishte vjarëshën alkoholit, e hoqën krejt. Pse? Se filluan punor të asimit me pi alkoholit. Ko është një pytje pak ma seriose, dhe shta më të bo gjatë lezimit, kështu të koronit, që e kom lezu disa herë koronin, ka bo përshtypje që bura nuk përmendet kërkon koran. Tash kur po diskutojmë me njerëz. Bora? Po, Bora. Qysh, jo, përmendet. Cilin ajet? Në surët e Nur. Në surët e Nur? E Nur. Konkretisht të cili ajet? Edhe i thejnë, berede. Po nëse duhesh, unë me kural vita qelis, tash, po, në merë ko. Cili ajet? Diku ka faqja e pestësht. Po, a? Po, në fund faqës. Qka thët atë për Bora? Përmend, Allahu Gjeleshanu hu, fuqia ti, që shëshëndrën atmosferën, edhe bjerë njerëzimit borë. Në mund përmendet bura. Po, si edhe në hadith pejgamberit është përmend, ka thonë o zotë malaj me shkullaj, edhe në Kuran është. E marë mend këtë fjalë, ani të kujtohet dhe njët që të thotë, jo, thuj po, bered. I thënë borës. Ata është në gjuhën e popullit. A ka mësi që përshamu të koronat nuk e kam përkthy dhe për shtatë mirë? Ja, edhe s'kan mujtë me... Ja, ka, po aty, ka qëndasht aty, pse u përmend beret e nuk u përmend thelq, se borës i thënë thelq, arabqe. E pse se përmend thelq, po përmend beret. Se beret është original i gjuhën sarabe. I kem dhe pytje me të mbash le artit, mi pytje këmë të apo. Hajde le art. Qëto, qëto le art. Hajde, këto, hajde, pa problem.
Po të lartë të një pytje mi a bahudzës. Qa kime vetë hudzën? Birita është, dhe thua këtë në që mirë shumë, edhe në farë hangë bëllë në shumë mirë. Bravo! Kallumë bëllë shumë mirë dhe hangë bëllë në iftarë shumë mirë. Alhamdulillah. E shumë. Edhe një pytje? Pytje jo, po falenderem. Po? Atëherë, një falenderim të veçantë e vlen të theksohet për shoqatën e cila kur nuk është lodhur në kujdes ndaj persona me afshi të kufizuara hendifer, që nga viti 2002, që nga themelimi i tij e deri më sot asnjëherë nuk ka kursyer mundin e tij kjo shoqatë në kryesi me zonën Fazile Bungu. Po ashtu, ju falenderoj juve, zotri Sadri Emiri, emisioni Koishia Shov e cili në bashkoj në një të rez, apo sofrët për bashkët, tri kategorit persona me asit kufizuara, sindrom Down dhe dverber, gjithashtu edhe hoxën e nderuar dhe vullnetar nga shoqata jonë. Cila shoqata ishte ajo që ju ndimon? Hendifer Ferizaj. Ajo që ndimon pandër prej shoqata? Hendiferi, Hendiferi. Hendiferi. Po, Hendiferi ndimon këtyre. Mashallah. Po ashtu, me rastin e kësaj sofre, ne duam të përqojmë një mesaj tek shoqëria gjërë, tek familjarët fillimisht, sepse ka të tilë që personat me afshi të kufizuara nuk i ullë në një sofër tilë, i dalon nga familja, po ashtu edhe tek institucionet të cilët nuk bëjnë një trajtim dhe barabart për të gjithë shoqërinë përgjithësi, sepse tek e fundit ne të gjithë jemi krijesa njerëzore dhe meritojmë trajtim dhe barabart. Bravo, sigurisht. Shumë vërtet. Kuq? Unë e kam një mesazh tjetër këtë drejtim, që shumë nuk brengosëm për arsye se popullatën tonë kemi muslimane shumë sadaka dhanëse. Shumë japim. Po, pra, po, mendon që pak i kemi lanë, onë është këta, këtë kategorit persona. Ja, se i kemi lanë, po, gjdo politik edhe gabon edhe ja qëllon. Unë s'po mendon që vesh politika, në shtalë në përgjësim. Mandej, shikoni për shemull, për janë estime, na, hoxalaret e Kosovës që jemi. Na si dalim në pension, nuk kemi pension si kur që kanë pension të tjeret, ne kemi atë 100 euron e pleshnis. E kjo pse? Se në statut nuk o zgjedh kjo çështje hoxhallarëve, çështje svetare, nuk o zgjedhën në statutin e Kosovës. E kur nuk o zgjedh atë nalt, kemi me të kështu. Në atë parin me të Jugoslavis, kanë qenë kuadrë të Ministrisë e Arsimit hoxhallarët. Tash nuk kemi në Ministrisë e Arsimit. Tash as Bashkia Islame, që është bashkia kryesore e Kosovës, Bashkia Islame në krye me miftiu Naim Tërnava, nuk është as OJQ. A na kretë krye të kokën e kemi të lidhë bati. Na me të bashkëvis të shka pse i keni hypë qmimet për qove. Ajo është obligim, është farës. E merish një natë edhe e gjykosh... A, po mendanë që është bo biznes. Ja, një pyte, ja, miftin e gjykosh, se une nuk e di. Po ty po të vesh si huq personalisht, le jemi ftir, a mendon që është bo biznes shkurja në hoxhe, në haqë? Ka përfitime, zdo me da jo punë, po a unë biznesën nuk mu i me thonë një diçka, qka sakë si është vetë nuk e ti. Diçka që është obligim mu bo 5 euro, 6 euro? Seriozisht, po të thëmë këto. Po me këtë punë, kini punë ju mediat sidomos, që më zbohat përqarje në popull, jo po bëjnë, jo po vjedhen, jo po këthen, jo po bëjnë anë i këtina. Që unë tregova hallin tim. Pësa më halim tash, se unë edhe një muj, shkoj në pension, me një maj dalë në pension, prej rogës që e marë tash, për shamull, tani dhe të marë ka 100 euro në mujit. Mm. A më këto se kemi për dertë, mos harroni, s'po e bëjnë për ankesë. Ja se zoti që ne ka falë këto, sa këto në riskën për neve. Po veç dësh... A, për juve, për këto shtresa që ka Kosova, kjo nëse që ki hërë si një manë, edhe Sadria si një manë, edhe aj, edhe ki këshkave një mu ditën e gjikimit do të jemi reshtin e par që ju kemi ndihmue kësaj shtrese. Bravo, sigurisht. Që doni të adini thonjen profetikit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, se të nësarune bidu afa i kum, do t'ju vjen ndihma e Zotit juve, do t'ju vjen ndihma e Zotit shkaku i ndihmas ju i ndaj qëtyne. Dishti me bollë një pyti, Hoxh, a e lehu? Hoxh, dishta me underlith dhe penzioni i pleqëris që e përmende pak më par.
Ju pe përmendni pensionin e pleqërisë, ne pe përmendim pensionin e nismës jetës së personit me aftësi të kufizuara, i cili nuk e gëzon atë drejt fitoj një pension invalidor, sepse bët një diskriminim mjaft i madh. Unë këtu sune zgjedhi problemin, se kemi edhe problemet e tjera. Kemi shumë probleme, mirë po me kalim të kohës, kadal, deri para dy viteve, motër, deri para dy viteve, fëmijët që kanë lindur në Kosovë, nënave që kanë lindur, nuk ju kanë dhonë asë një dhuratë. A ju kanë dhonë? Jo, tash, marri. Po, sigurisht. Por 6 mujtë e parë, po marrëshin. Fëmijëve deri tash, a ju kanë dhonë? Jo, tash, po marrin. Ato është shumë pak, diçka me marrë, më smelon anësh krejt. Ho, kishmi shku me vlog 2 të marketingot, edhe ishmi këthuj krejt shkurtimisht e kam një surpriz interesante në pjesën e fundit. Hajde, për hajrë koftë. Marketing, këthejmi pas. Jemi këthuj prej blokut të 2 të marketingot, bashkë me këta musafirë që ishin sante, falimderit shumë, sigurisht edhe drejtorishës e ndifirit Fazili Bungo që i sili personat me aftësi të kufizuar dhe bonën iftar bashkë me huxhën tonë të ndërum. Hux, në ka orë një letër në email, nëse pranën të kësha lexu. Është pak e rënë, është e ndihshme, po në shtasë prish mu. Nësa është që të regojnë turpe, nuk në lejohet turpet e muslimanve mi shpallë. Për lexu, në të nga këshyre të qka është. Inderuar huç, më vjen mirë që ju gjallarë të trajtoni çdo problem të urin dhe jeni dera ju në vetme për çdo hallë. Po ju shkruaj nga mërzia, mlefi e vujtja shpirtërore që kam. Kam vendosur që ta shpalos një ngjarje rëndësishme të jetës sime private. Unë jam një grua e martuar dhe kam rënë në një hallë dhe sprov të mall, inderuar huç. Ndoshta kjo mund të jetë një sprov nga i malli Zot. Besoj se do të mirë kuptoni, pasi ju huç bazdoni jeni një njerëz familjar dhe kuptoni situatën time. Kam 30 vite martesë dhe pothuaj se shumicën e këtyre viteve martesi kisha të lumtura me burrin tim. E donim dhe e çmonim njëri tjetrin. Por për një moment gjithçka ndryshoi kur në zyrën e tij erdhi të punonte një vajzë e bukur, të rrece si kontabiliste tek ne. Nuk do ta besoja kurse burri im do të linte anash gjithë ato vite lumturie me mua për një vajzë asçëse njëtë e mirë. Pasi erdhi ajo vajzë në punë, çdo ditë burri im vonoi dhe një ditë vendosa ti përcjellja. Dhe poshtë së bashku po shkon në hotel. Dhe kjo me thonë të drejten për mua ishte një thik në zemër. Të parën herë kaluva vazhdua prap të jetoja me të, paja përmendur fare për i të fëmijëve dhe martesës. Por ai vazhdoi përsëri duke më tratuar disa herë me këtë vajzë. Unë e shkreta nuk dija çfarë të bëja, nga t'ja mboja me kënd të çoja hallin. Andaj vendosa t'i hakmerrem. Vendosa unë që t'i loj hakun atij që ta tratoj edhe unë me një punëtor që punonte tek ne. Edhe pse më thonë të drejten nuk është që më pëlqente fare, për shkak të inatit që kisha ndaj burrit e bona. Tani po e ndjej veten të penduar që bëra këtë akt të tmerrshëm, nuk po gëzoj të shikoj fëmijët e mi në sy, sepse më duket që e din çfarë kam bërë dhe pres momentin tim kur të më thojnë si moj mamin na tharthu edhe neve që jemi mishi e gjakut. Huxhi nderuar, zgjidhja vetme për shillën time jeni ju. Dishi Zotit që moderatori i këtij emisioni inshallah shpresoj e lexon këtë letër dhe arrin tek ju. E unë jam para një sprove dhe dileme të mëdha dhe ju jeni dera e vetme për këshillën time. Çfarë të bëj? Të vazhdoj me burrin pa i treguar apo ti tregoj edhe të ndam dhe të vazhdoj të rrit fëmijët e mi? Inshallah Zoti na i bën Allah dhe na fal gjinat, Zoti trujt Hoxh, me respekt anë. Këshilla ime për këtë edhe plot të tjerë, jo pak, po dhe shumë të tjerë që bëjnë gabime të tilla. Kjo është rast pak çka ka në shoqërinë kosovare, shqiptare. Sigurisht ka shumë që na vijnë. Sidomos edhe në diasporë, ju them të gjithëve, keni frikë Allahun. Keni frikë Allahun. Mos humbni nderin. Mos tradhtoni në martesë njëri tjetrin. Keni frikë Allahun. Po që se ka ndodhi një gjanë t'il, pëndohuni, bahuni pishman, dera, porta e pëndimit është qelë deri kur të vjen vdekja. Pëndohuni para se më vartë vdekja. Edhe më ndohuni punën e keqe me e shly me një sevap. Qka është kjo? Ka thonë profeti jonë Muhammed Aleyhi Salatu Vesselam që kjo në përësi e madhe profetike
ittaqillaha haythu ma kunt. Të kesh frikën e Zotit ku do të shkosh. Ka do të shkosh, të kesh frikën e Allahut. Një. E dyta, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Edhe nëse gabon e bësh një vepër të lig të keqe, mundohu me e bën një të mirë të madhe, një sevap të madh, një sadak të madh, një zekat të madh, një vepër shumë të madhe që të ta shlyje veprën e lig. Dhe e treta, dhe qëndro para njerëzve me një moral dhe karakter shumë të lartë. Sigurisht. Po shtoj pastaj do dhurata, çka janë çtu? A mos kanë? Do dhurata na i kemi xhamatin shumë të mirë. Hajde falim. Ti për mos më lën hoxhën më korrit para sadris. Sadri Merit. Kto i kje për ty dy dhurata. Faleminderit shumë. Çka janë këtu? Çi çelish, ti çili edhe këshilli. Parfim a? Çeli edhe këshilli. Do të kitej për hoxhën edhe për juve që më keni vënë. Sa rrova veçan parfem a, shumë mirë. Domthon ku ka po ju te këtyre stacioneve televizive ti çështu fitoni sikur ne hoxhallarët. Po vetë. A ju ama ju na i lini neve. Parfem, faleminderit shumë. Edhe kjo parfem. Çka më thon tjetër veç faleminderit shumë që ishe sonte, faleminderit edhe njerëzve që kanë orë. Edhe preferizohet apo pyetëre. Edhe prej meje merr këtë mesazh të fundit. Po. Mundou për mes kësaj kamere televizive që të bësh predikimin e fesë islame. Pa u hezitu. Se ban kërkosh ma shumë senavi, se besaj. Po, e mu pa u hezitu. Pse? Koha ka artë që si cilili për ngre ka anë vetë. Ka i veti? Ka i veti. E jone qka është islami, të cilin ne i përfarson Kurani dhe veprimtaria profetike Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Falim dhe shumë që ishe, duar të gjitje për ujgjë. Allah i dhera. Mazlum, faleminderit shumë, faleminderit edhe publikut nga Prizreni, faleminderit edhe shoqatës së ndifer, edhe notën e mirë themi shikuesve, kaq të personte, shihemi javë tjetër sigurisht.